Përcënimin e prokurorit. Absolutisht jo. Nuk ka qenë informacioni dalë nga prokuroria. Informacioni që ka dalë nga prokuroria është informacioni zyrtar, që prokuroria vazhdon punën, çështjet ndiqen ashtu siç ndiqen çdo ditë të zakonshme pune. Por nuk ka lënë kuptohet prokuroria nëse bëhet fjalë për një kërcënim apo nuk bëhet fjalë për një kërcënim. Absolutisht. Bëhet fjalë tonë. Absolutisht nuk ka lënë të kuptojë prokuroria që bëhet fjalë për një kërcënim apo jo. Çto më thon kjo, që nuk ka kërcënim apo ka kërcënim? Si qendrimi zyrtar i prokurorisë që puna vazhdon. Në institucionin e hetimor. Si shpjegohet institucionet e tjera të shtetit që po ashtu duhet vlerësojnë situatën si Ministria e Brendshme e tjerë nuk kanë informacion shumë veçantë për këtë çështje. Ndërkohë që zoti Bezaj thotë që presidenti i Republikës institucionet e tjera kanë apo jo informacion. Nuk mund janë institucionet që e thon këtë. Unë nuk mund të flas në emër të institucioneve tjera absolutisht. Po. Hoxha, sepse e dëgjojmë. Po. Edhe flamurin edhe po, vetëm edhe prokurorën Gash. Atëherë, policia e shtetit nuk ka asnjë informacion në momentin kur ndodhi ngjarja. Dhe është vënë në dini vetëm nga lajmi botuar në Top Channel. Po. Nuk ka asnjë informacion. Kjo tregon që dy institucionet bashkëpunojnë shumë me njëri tjetrin. Dhe kanë besim të njëri tjetrit. Që prokurori i përgjithshëm ka 4 muaj që ka një problem dhe nuk ja referon policisë. Nuk keni qenë informacion të keni qenë në dini të informacionit. Po. Jo, nuk kam qenë. Po. Dhe nuk ja referon drejtori i përgjithshëm policisë shteti. Drejtori ndërkohë Bezaj thotë që ka pas dini drejtori i përgjithshëm i policisë. Nuk ka pasur. Po? Nuk ka patur dhe po them e ka kontaktuar mbasi ka parë lajmin në Top Channel i shqetësuar e ka marrë si drejtues institucioni sepse ata janë njerëzit që kanë përsipër rendin dhe sigurinë këtë vend. E para, e dyta. Nëse familja e prokurorit, un vazhdoj akoma të mbetem qendrimi zyrtar të prokurorisë që prokuroria vazhdon hetimin. Po. Pa nuk thotë asgjë. Nuk ka dhënë asnjë informacion. Është larguar nga Shqipëria, rezulton që është larguar dhe garancia e vendosjes së saj familje dhe sigurisë së saj familje është dhënë nga partnerët tanë ndërkombëtar. Po, këtë ta konfirmoj unë. Kjo është një gjë, kjo është për mua është një gjë shumë serioze, sepse institucioni i ngarkuar me ligj në Shqipëri, pra është një komision i posaçëm, besoj si ish prokurori i përgjithshëm zoti Sollahu mund ta di më detajuar, komisioni i cili merr vendime në raste të tilla dhe siguron shtetat shqiptar, zyrtar shqiptar në vende par familjet e tyre, në vende partnera dhe merr përsipër shpenzimet e qendrimit të tyre dhe të jetesës së tyre atje, nuk ka asnjë sinjalizim dhe nuk ka marr asnjë vendim të tillë. Pra, autoritetet shqiptare, të cilat duhet merren me sigurinë e prokurorit të përgjithshëm ata që i ngarkon ligji, nuk kanë marr asnjë vendim, sepse nuk u shkërkuar kjo gjë. Dhe kjo është zyrtare. Mund të ekzistoj frika që prokuroria ka menduar që dekonspirohet rasti po polive policisë. E treta. Sepse ka qenë ky problem. Se po vite tjetër. E treta. Atëherë kemi prokuroria tha që ka dekonspirim. Kush dreqin ja u nxjerr, nuk ja nxjerr prokurorisë to në reale. Se bankave po hyn nga poshtë, do të thonë po hapin tunele, marrin planimetrinë godinës. Unë zdiqem prokurori, ke hyrë një grup kriminal ose ke ndodhur si ai filmi nga fundi i rrësirës, që të ketë hyrë pastrusi dona dhe ka hapur kasaforte e prokurorisë. Nga prokuroria del çdo informacion që prokurorët duan të nxjerrin. Asnjë informacion që organi i hetimit nuk do ta publikojë, ne nuk kemi asnjë shans. Përse prokuroria atë rasë konfirmon se? Atë nuk e di është punë e prokurorisë. Dhe fundit bëni se të mbyll mos sytë kjo pjesë është për mua shumë serioze. Shumë serioze, që unë prokurorin e quaj një nga njerëzit më të sigurt në këtë vend. Por mua është simboli i luftës kundër kriminalitetit, njeriu që percepton te publiku, domethënë garancinë e jetës së qytetarëve, të pronës tyre, të bizneseve. Giovanni Falcone është vrarë me bashkëshortet e tij në makinë. Unë nuk pres që prokurori tam, sepse deri tani, për fat mirë, në 25 vjet ka ndodhur edhe 97-a. Këtu duhet thuash për fat të mirë. Dhe nuk është vrar asnjë prokuror. Asnjë prokuror, dhe ata që kanë pushkatuar pa drejt në kohën e komunizmit. Asnjë prokuror në këtë vend nuk është pushkatuar. Sepse ne asnjëherë nuk e kemi goditur si mbas mirë gjithmonë, seriozisht krimin. Dhe prokurori i përgjithshëm, në momentin që largon familjen, e quaj të drejtë të pjesën si qytetar, domethënë që siguroi familjen e vet. Po ministri që është kërcënuar, ministri i Brendshëm, po drejtori i përgjithshëm i policisë, po shefi i opozitës. Ma më rezulton që të njëjtë persona që aluduan kanë kërcënuar prokurorin e përgjithshëm, kanë kërcënuar edhe shefin e opozitës. Cilat personat? Ai i njëjti grup është qarkullim, se s'ka, shiko, ti përmendje që parë më duket ato ngjarje të Gërdesej dhe që s'ka ndodhur në kohën. Po. Ka ndodhur vrasja e Santos më burr tani është vrar bankieri në mes nuk ka vrasje më të tmerrshme live para kamerave mes Tiranës dhe ne nuk dimë sot jo kush është autori. Se autorët i kanë vrarë, i kanë dhënë.
po nuk di fare as motivin. I kam vrarë dhe autorët e vrasjes. Edhe autorët i kam vrarë dhe shanset për të shkuar drejt asaj, po them sot me me keqardhje dhe gjej rastin të shpreh ngushëllime familjes, familjarëve të tij, edhe për vdekjen e bashkëshortes e cila se mësoj dot, e cila humbi domthon droj jet javën e kaluar, se mësoj dot kurrë se çfarë i ndodhi bashkëshortit vet. Pra, kur këtu ka ndodhur ngjarje kaq të rënda, nëse pra kuptimin e konfirmojmë.